Vacchia, vacchia, vacchia. Vacco! Vacchia! Su fas fare, ci vanimo passadano. Ma ebre, vacco, bre. Si che ma cui ebre se na fave, vit na fave. Si e ti, si che c'è. Mir, un, un. Noi che se nu cap ghe, doi. Ai, ai, po 5 minuta, të rish. No, e desa, po stiva, dhe i desa. Ullë më të bëna ben. O gëmbar, dhe të për jetë. Po i bëna a man, po t'im se s'kam të rezi fare, tani, ha. E, pre, vako. Po ku je pre të tebe në sem? Po ja, këtu jam. Po unë me fare. E... Shkep, se je mërzitur. Po jam mërzitur që të shkep me të. Se ka nga smuar njeri. Më thuaj mua se e diti. Apo ka përndoj një gjaj gomari? Po jo, më të gomar thua. Mua më kaloj të vishua nga fiqiri, o tirkë. Që ishe të thanë mi ta he. On thasht ta e kur u ktheve të i muja kthe fiqiri, se veshën se ma e men që jallun. Ska pas na e her fiqiri, pasha se ati. Ne. Jo. Urdhra. Ako. Urdhra. Mos ka filluar të pi, moj. E, mo tirkë të pin të ku ta gjeja unë. Se pia ta merë mëndjene ta kthem prap, po kur ti merë mënd përëndia që shi bëhet. Karën hadhi mas. Ako. Ti nuk duhet të mërzitesh, për. E? Aman, bre, vaku. Te ty nuk doroj fare, bre, temën e sërë. Jo, po ti e shpres e palatit, bre. Ti e djeli palatit. Ti e bukuri e palatit. Hëta një naj, hë. Seksi i palatit, pa. Dhe kjo. Po mos të ry, bre, temë. Mos për të ry kur jam e emocione, mos për të ry! Po që shkemë se të ja haron për me? Marlok! Hyrë, marlok bete, të rjetë! Mos të t'gjene kemi, marlok bete! E, për te pika je, jalla! Ore, do mlesh? Jo. Ha, urdhra. Tani do në thuar si është puna, do në e tre gosh, qa halli ke, qa të mundon, qa s'të mundon, thuaj atyrë kësë, ue! Ti qka bëj budelli, ure. E, lafosu! Po nga t'ja fidoj më para, më tirkë. Ishim në fshat. E ishim në gjumë i re bukur, ne. Po flinit. Po flinim. Kur dhe gjoj unë, vako. Visho. Visho. Pa mori tha qdo, tha. Kur o flasim, tha. Po ti tani e gjetë, tha, shu nuk pre të gdhjetë sa pa? Që të flasësh? Jo, jo, tha tani, tha. Kur o flasim. Po falë me i tha, shu qke për të thënë. E. Me erdi baba Ramani në ndër, tha. Baba Ramani. Po. Që? Më tha që visho nga sot e tutje, ti so punot shmë, po ti do i shërbeq popudhi që kanë hadhe, do i shërbeq popudhi që kanë probleme, nga sot e tutje e njëri u përëndis. Ma fërë. Po. Visho. Visho, mo visho. I bërtita mo tirë ke e bëra për dilek. Thash mo buda dha, thash. Po bërë bitha jote, i thash njëri u përëndis, që o bërë i thash edhe punosi gjithë shokte tu atje, i thash. Mos mëri mua këtu ko. Ndojti, ndojti pas di orë është më zgjoj prapë. Ha, pa ta hajmë se. E qa fa, qa? Kur o flasim, qa? Prap kur o flasim. Prap, mo, të pun ka. Asë një këtë jetën. E. E randë, e randë. Po, këtë, nuk... Pas ka shkarë për mua. A i? Dako... Ha, mo, qa? Kur o flasim. Dhe gjë, më të ti, viso. Ta tregoj mirë të folër, më ty. Jasë, do vje, do flasim, ta mamë bashkëne. Kurë flasim. Ore, visho! Se ma kësjel shpirtin majtë hundës ma kësjel. Do flasim shtruar, unë e ti do flasim shtruar. Kurë flasim. Visho! E mërë zoti matë. Visho! Po ku je bre teve dhe seve, bre. Po ka gjosht muaj që si mi parë, bre. Dako. Qdo, po, qdo! Kurë flasim. Visho! Vaj, vaj! Një qeta, një qeta o njeri u i zëtit, një qeta. Dritë paq o njeri u përëndis, dako, kuro flasim? Visho! Do t'a mbidhë që atë goj, mbidhë, thash, se do të pojahtu që s'ta ka për njeri. Kuro flasim? Kamo. Gjendja, gjendja duke të rëndë. E, po ko të zbëju, ta fuzat të pitoni mu në kohë. Visho! Dhe, kuro flasim? Me mua! Ko më pirdu ti? Ja! Më fletë, më ja, këtë punë të më gajtë. I kënë ka shpuar kazani. Po, kur tëra? Pa i, kur pare. Jam si e dirama. Edhe e dirama shu, thoshte. Kur do flasim, dhe s'flet fare. Ja, si punë. Fare dhe fare. O dhe ku këtë puka? Ja, ja, ti lafoson.
Doktor Visho, si jeni, miro? Faleminderit o njeriu perëndis. Ja, urdhra. Po kishim nevoj për të këshiluar. Me mua? Mund të nadinin ndoj vizita, ndoj oraro. Për di minuta më këni ati. Un po qoj me po ikë se s'ka më nërë. Hajde miru pafshim se shifemi se këte vërdalje. Ja man, folin, ja më faro, aman. Ik, pa ja, erdi. Ik. Ha, ha, qato. Kullo pëtasim? Dhe gjokë. Do të plus njësime që të vëjtë të vëjtë të vëjtë. Të vëjtë. Edhe unë... Doktor Visho, si jeni? Mirin jo? Jeni, jeni mirë mo? Falemderit, ju si kaloni. Ni falemderit, ju mirë, ule bifën, ule. Po, po. Pa, mirë doktor. Ne, falemderit, punë të zotit. Punë të zotit. Punë të paparamanit. Ma tha, ti je njeri përëndis, o të roqë njerëzit. Nga hadhet nga problemet se mund e shnetësore ka pësëdhiku ku ka meshku që nuk shkon do të me grua një janë të lidhur, si kjuet, ashtu. I të zgjidhun. She, she. Apo? Dhe me thonë... Dhe me thonë të i shëron këta këta së mundi, a? Mo shkon i kodve për spitalin për doktor, keni këtu doktor Vision. She, she, she. Apo? He. Po, dhe, apo? Ka të paparamani mua? Gja se kom një halun. Më thua? Nuk më dalin parët një në fund mujtë, si me ja bëja, la. Shumë e thjesht. O presësh orën 12 natës, pa. O dalësh në pëngjere, o bërtaqë 3 herë tjevit. O Zotë Ovisha më ndimo, o Zotë Ovisha më ndimo, o Zotë Ovisha më ndimo, në më njësë ke parat. Dëmë thonë, gjithë pari avu, a? Po, lutu një, lutu. Shë, shë. Po. Doktor Visho, djohë pashin. Urdra. Vuaj nga kapsë leku, bre, teme. Jam kapsë. Më kufton? Je kapsë. E. Je shtërënguar? E ka ndalë si po që lepuri? Po. Po kutë? O bërtaqë në 12 natës. He. O Zotë Ovisho është rëngo. O Zotë Ovisho më shtërëngo, o Zotë Ovisho më shtërëngo, 3 herë. Në mëngjes, je i vjerë. He, ne, po bej mua bej. Dako, dako. Visho. Hajde se o flasim, me. Hajde po si rokanismë atë, hajde se o flasim. Si o flasim, jeni dhe akord të flasim, unë këtu jam. Kur o flasim? Në më tëmi kur o flasim, dakor. Mirupafshim. Mirupafshim, doktor. Mirupafshim, doktor. Mirupafshim. Mosaroni, kur o flasim? Hajde.